Nga me... viti 1967 deri në 89, Shqipria ishte i vetmi vend evropian që ndaloi me liqë besimin, klerike besimtaru dënuan me burg, objekte kulti u shkatruan, e madje si shrëfen historiani Beqir Meta, regjimi komunist, ngriti edhe një muze ateist, kunder fes. Pas prishës me bashkimi sojtik, pas viti 61, u uh, dhejstit komunist me nduan që duhet bënin dryshe nga sa ishte vepruar dhe sa po vepron dhe bashkimi sojtik në kohë. I cili bashkimi sojtik i Hrushovit dhe uh, regjimet komuniste në vëndet e Lindjes uh, e së në dretim të kundërt, filluan të i liberalizojnë mëtej raportet me institucionet fetare. Regjimi i komunistë qëpërish shko në kravën e kundërt, fillon të bëhet më restriktiv në i tyre, fillon të shtë më shumë laku, dhe fillon të imbysë situash pak nga pak. Se si nisi e gjithë kjo sak për ndjekje, Bashme me Afrim Krasnichi e Asambelo e pasyrojnë për mes dokumenteve arkivore në botimin në Akademisë Studimeve Albanologike, Shteti dhe Komunitetet Fetare në vitet 28-50 të prezentuar këtë të hënë në kuadrë të ditve të kujtesës. Së pari, së zonë vërshësit e tyre ekonomike. Nga njëra anë ju shtetë zonë uh, prona të tyra, të toksora apo prona të tjera, uh, dhe sigurisht duke u pronat ata vije në vërshësi financiare. I detyruan që të gjitha besimet fetare të bëjnë statute dhe regulore të brëndshme që i përshtateshin në ligjeve të reja që po nëzirte, apo vendime të reja që nëzirte qeveria komuniste. I detyruan i gjithë kjerikët që të, të bërin biografit e tyre dhe biografit të dërgoshin në këtë komitetin e qështive klerikale dhe ati e studioshin dhe aty i vjeshin me kujqë të kujqë ata që dukeshin të papranushin për regjimin, apo të kujqëshin raksonar atëhere, dhe pasaj fillonin dhe diferencoshin nga nga politikë, këto përjashtoshin nga institucionet fetare dhe vinin element të tje që ishin pro-komunist. Dokumentet i përkasin fondit arkivor të Komitetit për qështjet klerikale të qelur pra në këshilit të ministrave prej vitit 28 për të kontroluar qështjet fetare në gryërje e të cilave, si shtot historiani, ishte i përfshirë drejt për drejt edhe në verhoxha. Sigurisht që a ja ishte iniciatori kërësorë, pa disëptim, si ishte gjojë në Shqipërinë, a ishte inisiatori kërësor, thashe e shifte si një e, sferë rivale, e shifte si sferë të shoqërisë civile, që ishte jo pëtësisht në kontrol në vizë. Kujtesa për mes këti botimi në këto ditë memorje së krimeve komuniste, shërben edhe si simbolike rezistencës dhe vuajtjeve që patën klerët nga lufta që diktatura u bëri komuniteteve fetare. Ato meritojnë në vërtetë lapidare nderimi, sepse e, i dorën balë, duke ditë rezikun e mathë që kishte, e, i dorën balë së vërtetës për besime fetarë. Botimi do të vijoj edhe me të tjera vëllime për të pasqyruar gjithë shkanxhau me fe në Shqipri deri në ditët e sotme.